Unë s'kam folë, sot e du publikisht të them këtë, se ti, e se e shifësha si ishte trendi partis, kishte rënje. Unë, 2022-shin, kur zgjodh për kryetar, me një moment ta ma mirë vazhdoj, unë thash me gjithë qef vazhdoj, bile zdu t'je mas në kryetar, as sekretar, s'ka asin far problemi, se vërte kam respekt se është temelua si partis. Në atë mbledhje të kryesisë ngushtë, i vetmi kam tjenë që s'kam fol. Sot e du t'a them kështu publikisht për herë të parë para publikut. Ti kisha thënë, dorhiqu, s'mundesh. Ti esh shpirt i zemras ma jipte t'i them dorhiqu. Sepse nuk ishte fenomeni të tofë. Edhe në Qajir dilshim, edhe në Gostivar dilshim, edhe çdo kund dilshim, trendi ishte i keq. Kishim rënje vazhdushme, kishim letargji në strukturat partijake. Ti kisha thonë, tërhiqu s'mundesh. Mosu tërhek, dhe isha jo i sinqert me vetë. Jo i sinqert me vetë se ja bëjt qefin duke e ditë se jemi të shku poshtë. Dhe i vetëmi në atë mledhje nuk kam folë për antarve të kryesis së ngushtë të partisë. Kam dejt indiferent, e kam lënë të atë shërtot, së është problem, s'ka mund t'i them tërhiqu. Vinte rëndë. Po e tha vetë. Edhe, jo, a e tha, po donë të mendim prej kredve, unë i vetëmi s'kam folë asë. Shini full fanë. Së mund e shëtë i them tërhiqu, e them sinqerisht shu. Po, gabima mirë. Jo. Sonë të... Jo, mund se, ma mirë ishte t'i thua direkt, nuk shkojmë mirë kështu. Nuk jemi të shku mirë.